Avnija e shkon të largu me push në dur, e vëllau e shkoj vëron të guri me iqës. Mo bre, haj me det që na pas kanë du, esni bre bir shpet, nani. U qove vërove e gimin e hamdis, pa të bëhur gjonë, ta shtruso rrishtymës një zoni. O dhe bo, për rrimës nësë përkam qabaj, veç dhije edhe hamdija e det që djohet e ti u kom faj. Hamdë. A të me hëna ditë bes a zemit. Ma kanë vrat djallin ma të mirë të ri. Zemrën ma ka shkërmu. E kom rritje tim. E për qëfar besë e jetë u folja vesel. A mëri që kemë që në pas ka bo këj djall, në pas kam shilderen në shpis. Oj nam, e që ka bo tash me vlohën? Vlohën kur nuk e lo pa ndirë hapë në vlohën. Shqiptari kurë se ka pasa det me vranë njërë në bërë shpisë. Kjo likështi e ma që paske bëti, e në paske morë ftyrën në birë.